Filloj edhe që ta marrin maskën tamam. Ti je i pari që do të jesh me rregullti dhe të shkosh llogari edhe për pasagerët. Asnjë pasager nuk do të jetë tamam. Nuk do të heq maskën, asnjë sekond që do mos të në vjetë e asnjë sekund. Marrë maskën që ti të thotë, ta marrë. Dhe këshilloj që mos të heqesh maskën. Dhe kjo pa maskë, nuk mbahet kot. Ne jo këshillojmë që të bajmë maskën. Kjo është një këshill. Vendose maskën. Vendose maskën mirë, të marrë maskën. Ja ku ke pa maskë, zotëri. Kërë e pakon? Një të mirë që këtë, një të gada, o të një të gada. Ju keni të tërin ligjorë. Të përkoni logarin dhe pasagjeve që hitë në shumë. Që e pas do të opë të trejnë, të në janë në në zemë. Nëse ka pasagjeve që nuk mëndosin masë, do përkoni bashkëpunin e tyre, në të punë do përkoni bashkëpunin e policisë shtetë. Të gjithë pasagjeve që hitë dhe zërë që janë të mëndosin masë. Nuk ka asë një përjashtë. Këtë detyrim ligjor që gjithë pasagjerët që hyjnë në zbresin në autobusin që jetë të porositën, të shilohen dhe mundësisht të mos lejohen pa mas pasagjerit tjetër e tjetër, tani e vendos. Këtu, maje këtu për duhe. Atër, prana e ka atër, jetë në dalibe që të përshirojnë që mos të vizës autobus, në gjendë publike, mos të vizës autobus. I pare dhe t'jesht i regull, bashkë me faturinën. Do kërkoni logari për të gjithë pasagjerë që hypë në zgresit. Jeni përgjegjës. Do kërkoni bashkëpunimin e pasagjerëve dhe do kërkoni bashkëpunimin e politikës shtetit. Këto janë detyrime. Edhe për ju edhe për mund. Do ata shumë rëzikshme, shu që të bënë më të mirë në mundshme që të kemi sa më pas të këtë. Djali, jenë autobus transport publike të të përdorësh maskër detyrim.